E fshehur nënën e vdekur që t'i merrte pensionin e pëson keq 10 vjeçari, një ngjarje e cila tregon degradimin social është zbuluar në Itali, në qytetin e Veronas, në 26 maj. Një 60 vjeçar, emri i të cilit nuk është bërë publik, ishte mbajtur të fshehtë për plot 5 vite nënën e tij të vdekur në mënyrë që t'i merrte pensionin e saj. Sipas mediave italiane, edhe pse prej 5 vitesh askush nuk e kishte parë të moshuarën të dilte nga shtëpia, policia arriti ta kuptonte çfarë kishte ndodhur vetëm 2 ditë më parë, kur pas dyshimeve u futën në shtëpinë e saj dhe e gjetën të mumifikuar. Hetimi nisi pasi fqinjët e saj kishin thënë se nuk e kishin parë të moshuarën prej vitesh. Ata denoncuan se në hyrjen e saj po bëheshin disa ndërhyrje të dyshimta. Nga hetimet u kuptua se gruaja që s'ishte parë nga askush për vite me radhë, nuk kishte kryer asnjë vizitë mjekësore prej 5 vitesh, e vetmja shenjë jetë e saj ishte se ajo tërhiqte rregullisht pensionin. Djali i saj, i cili tashmë akuzohet për mashtrim, nuk është në gjendje të keqe ekonomike, ai ka një jetë normale.